Qyteti antik dhe bregdetari Durrësit ka hapur zyrtarisht sezonin turistik për këtë vit. Rebeshi shiu që goditi qytetin e Durrësit nuk lejoi mbarvajtjen e koncerteve të parashikuara për të zhvilluar me rastin e ceremonisë së hapjes së sezonit turistik në këtë bashki. Gjithsesi, tashmë jemi në çelje të këtij sezoni dhe Durrësi është gati, tha Floreta Kërtusha, specialiste e turizmit pranë bashkisë Durrës. E hapim sot sezonin turistik veror në Durrës me këtë koncert artistik me këngëtar të mirënjohur shqiptar, po kështu dhe DJ-të të ndryshëm do të luajnë muzikë kombëtare dhe ndërkombëtare për të gjithë qytetarët, por dhe turistët që kanë zgjedhur të vizitojnë qytetin e Durrësit këtë ditë. Kërtusha tha se java e turizmit vazhdon dhe koncerti i së shtunës i paraprin një sër aktivitetesh të larmishme që do të mbahen në ditët në vijim nën kujdesin e bashkisë Durrës. Java e turizmit vazhdon me një kalendar të larmishëm dhe të pasur me aktivitete të shumta. Fillojmë me promovimin e shtigjeve natyrore, me open door activities, që janë aktivitete sportive përgjatë shëtitore së re në plazhin e Durrësit. Po kështu vazhdojmë me maratonën e vrapit, me nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe shkollave të mesme në qytetin e Durrësit. Vazhdojmë me shfaqje të ndryshme teatrale. E kështu me radhë do të jetë një sezon turistik mjaft i pasur, nda juftojmë të gjithë që të vini dhe të shijoni potencialet turistike që qyteti Durrësit ka, që njihet jo vetëm për turizmin bregdetar, për turizmin kulturor, për turizmin e aventurës. Ajo ftoi të gjithë qytetarët brenda dhe jashtë Durrësit të bëhen pjesë e këtyre evenimenteve. Juftojmë të gjithëve që të vini dhe të shijoni qytetin e Durrësit me të gjitha çka ai ofron. Bashkia e Durrësit synon që edhe këtë vit jetë kryeqyteti i turizmit në Shqipëri dhe të tejkaloj shifrën prej 1.5 milion turistëve që u regjistruan sezonin e kaluar veror.